Sim thujer e të bëj loj me mu më dhe. A mund më sarosh pa këtë? Me qëfar menje the këtë gjo? Pa më Albion. Po më rë përderi sa më thuti mu, e kena mësu më që rrinë ka 5 her ka dhe të rënditja të të kojt. Stash e kena mësu në thash. E ke bosh shpesh këtë pun. Po, kete kam po. Stash kete kam po, e ke bosh shpesh këtë pun. E ke bosh shpesh këtë pun, thash ka, që mos pa dridh mu fjallin. Jo më në sta dridhën, që ashtu që shë thot i vetë, po ta thëmë. E ke bosh shpesh thash këtë pun, dhe kur vi unë me të thonë, qa ke, më thu ik më lera hatë. E në jam unë të shi këtu që përbëlloje, që të përbëllet të leja ty më vla, bëj që të dush. Oke. Shë ka këtu? Leja unë vetën ti me një Si të mërë vesh, më dha. Si të bëj lojën me dikë që nuk shpe përqim. Lojë po, hajte shprejë më përqim, shpe ti përqim. Deklarojnë atë shift, kjo është lojë më. Që lojë është me një person që shprejët? Kom posë në afrimitet në të kjo mujti me... Atë kom presion shprej përqim, shprej përqim. Kurën e kurës. Se s'ma ka një farë, rëmë si ka që t'kam njofë. Edhe vazhdoj me ty jashtë. Kaqë. Okay. Kom vone jashtë në presion asë gjë. Edhe nuk kesi ta menosh këtë gjë fare, se s'ka sens. Ti e menoh këti. Në regull në vla. O, lojëm që se menosh, unë se di si pas kënejt me mu. Që ashtu si ti që kënejt me mu? Unë s'ka menu për lojë për ty. A ja s'ke menu, jo poti. Më kanë thonë tiret, po bën lojë, me ty unë pa kënejt me ty. Jo, dhe më kanë thonë shka mas, amo... Ja, në i se t'ka mos, të aty kena qenë të dy bashkë, kërë në kanë thonë, hajde. A ty bashkë s'po t'pun venon për lejtë? Ta shi që e funit, tem diskutimi, pra e kalum. Që po folë të magik, Albiona po përdor kenin. Apo aty, ata që të thojnë, do me thonë, që t'kun venon ty në onën të onde i përmenti. Unë s'kom gjunë e mene i prime, keni po përdor Albionën. Oke, e pëse s'është mundësia që ti me më përdor mu po veçën e ty? Është mundësia, po s'po duket, s'po sa gjona shifën, o da. Po, shumire, shifën, që se ti veç pak, pret. Gjithë banorët, ku për shofit. Veç pak, oke, gjithë banorët, këtu, shumire, për thu, këtu. Ku din ti shka shofi njerës jashtë? Po jashtë po t'vje mesazi, pse shpendinat e tuja për Kenin, mëj? Se po nalu mëmsh. A jetu e kuptu tani ti mesazhin? Si? A jetu e kuptu? Pse shprejesh pas i ke lorop dushime, a ke loja, a ke me t'vërtet? A, kom loja, a ke loja, a ke me t'vërtet? Këto ti pse nuk po i shprej ndjenjat, është pytje, pse nuk po i shprej? S'ki nevoj vesh me bërtit. Që ta dim. Me bërtit s'ki nevoj. A ke, apo nuk ke? Ani. Qa do mundi, pse nuk më pyti mu njeri, e, Ken, të t'vi turp, ti po përdor Albionën. Shama për me të përdor, të lonë vetën ti me një, të tarë ty nga mrapa për shdo gjopë, pse... Nëse ti e ke lonë vetën një, e kumë lonë në lonë, sa për info, mos e vazhdo më këto. Pse a shu, pse këshu? Ka që afrimitetet ti i ke bo. Okay. Si kam bon. Dhe debatet që i ke pas, i ke pas ndaj sulmeve që të kanë bërë për afrimitetet. Okay. E ke, je, koshiente për këtë. Po, po, shumë mirë. Çdo debat që ke bërë me çdo kënd këtu, është sepse të kanë akuzu për punë afrimiteti. Ani. Si me Nikon, si me Juvin, si me të gjithë. Me mund të ashtë që ma the këtë unë zbesoj, se di qa... Se di, ku deshe me dalë të ditë pak të më për mbyllje, këti mua beti? Ku deshe me dalë me këtë që ti përbële me mu? Zdo me njëtë me mu? A? Deshe ta vesh me dalë që kur folë dhe shka ti, kur e njës vetë, se po më thute e njëse, se unë se njësi korë me ty, je njëri fundi që njësi dhe shka me ty. Ti ma kuzove para, mund të thë ti përbële me mu. Veç pak pret, se ti a njësë aty, jo, tu kojt, jo mos me kojt, jo shkon ka 5 her, jo ka dhe 3. Jo, jo, sa të ti thash mrapa, ti më theloj mu. Jo, fillim, thoti, mu tani tuk ho pa unë. Theloj, theloj, po jo mërë burë se... Si the, jetë o bollu me mu, më masa ne ti kom përmen. Ja, pëse mërë e kem po full pa lidhje, mërë, pëse po full pa lidhje, mërë burë. Pëse po full pa lidhje, se... Shumë lidhje, po full, o dhe. Jo, me që në pëngë. Si zjeni ju? Si jeni të kapju? Shame dhe thonë Albionës.